can go. Papa Schulz. Faleminderit që keni ardhë sot në konferencën për shtyp të organizuar nga Klinika Emergjente. Si që dini, Klinika Emergjente në vitin e kaluar është renovuar, është pajisur me pajisje të domosdoshme për monitorim dhe observim, dhe të gjithë pacientët marrin shërbime emergjente brenda 24 orëve, dhe në Klinikën Emergjente është kriju një siguri, jo vetëm për stafin mjekësor, por edhe për të gjithë pacientët. Sa i përket rastit në fjalë, është pranuar në Klinikën Emergjente, mund të dëshmojmë, është pranuar në shërbimin e smundjeve internistike, ku janë marrë të dhënat anamneza, analizat laboratorike, radiologike, janë kryer të gjitha ekzaminimet për cilëse, po ashtu e në kryer edhe egzaminimet e konsulencave mjekësore, dhe pas trajtimit internistik është dërguar në dhomën e kirurgjis, ku është kërkuar mendimi i specialistit të kirurgjis abdominale, dhe pas konfirmimit dhe pas të gjitha këtyre konsulencave është liruar për trajtim të më të tjeshëm në shtëpi. Shërbimet emergjente mjekësore kanë qenë në detyrim ofrimit të kujdesit emergjent mjekësor, e ka për obligim në bazë të në nenit 3 kapitina, nenit 5 kapitina 3, që çdo qytetar i Republikës së Kosovës të cilët kërkojnë shërbime emergjente mjekësore, ne jemi të detyruar të ofrojmë kujdes emergjent mjekësor, dhe stafi mjekësor ka qenë në detyrë dhe veprime mjekësore, ndërsa për gjitha detajet në lidhje me rastin i keni kamerat identifikuese ku qartë, dhe më thonë mund të shihen, po ashtu lusë dhe pjesën mediale që të pak në qofë se kanë ndonjë interes. Ne si Klinikë Emergjente gjithmonë jemi në shërbim të qytetarve të Republikës Kosovës, dhe duhet të potencoj që vetëm për periudhën janarë dhjetor të vitit 2018 në Klinikën Emergjente kanë kërku mbi 57.000 raste, krahasim me 4 vitet e kaluara ku ky numër ka rritë në 40.000 raste. Ky mbi popullim, dhe më thonë, i shërbimit të Klinikë Emergjente është ngarkesa, dhe më thonë, të rasteve të cilet dërgohen nga qendrat e mjekësisë familjare dhe nga spitalet regionale. Për kundër kësaj, ne kemi bërë shumë tolerime të gjitha të rastet të cilët vinë me uzime të drejtuar nga mjeku familjar apo nga spitalet regionale, e kanë qasjen, dhe më thonë, në shërbimin emergjent mjekësor, pashtu edhe rastet të cilët janë me rrezikshmëri të lartë, kur nuk kanë mundësi të marrin uzime në qendrat e mjekësisë familjare, pashtu i pranojmë pa ndonjë hezitim. Po ashtu e kemi pranuar dhe rastet e cilet nuk kanë qenë për trajtim në Klinikën Emergjente dhe i kemi ofruar kujdesim emergjent mjekësor. Doktor, një pyetje, pacientin fjallë, ka ardhur nga Mitrovica apo? Pacienti është sjellë nga spitali Mitrovicës me autoambulancë në Klinikën Emergjente me për kujdesje shëndetësore. Dhe dashtat të potencoj të gjitha këto ekzaminimet laboratorike, kemi matej përse 19 analize laboratorike të cilat janë kryo për rasin në fjalë. Të gjitha rastat, dhe më thonë, të cilat kanë kërkuar shërbime emergjente, kanë marë mbështetje, dhe më thonë, laboratorike, radiologike, konsulenca mjekësore, dhe në momentin kur pacienti dalë jashtë hapsirave punuse, është detyrim që stafi i Klinikës Emergjente të protokolloj, dhe rastet e tila, dhe më thonë, ne si Klinikë Emergjente imi institucion tersiar, që nuk e kemi për detyrim të bëjmë transportin e të smurit për t'i këtyr në shtëpi, me qenë se kjo komponent i takon shërbimeve emergjente para hospitalore. Pra, doktor, ka qenë pacienti i gatshëm që klirohet nga klinika pas tretimeve të nëvejshme? Keni plësisht të drejtë në bazë të egzaminimeve kardiologike, pulmologike, në bazë të egzaminimeve të kirurgjisë abdominale dhe pulmologike, ata kanë vlerësuar që tretimi mund të bëhet në
trajtim shtëpiak apo trajtim në institucionin më të afër në komunën ku i takon nismuri.